جمعية القرآن جمعية القرآن جمعية القرآن جمعية القرآن. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد. Falenderojmë Allahun xhelle xhelaluhu, i cili është Zoti i gjitha botrave. Dërgojmë salavatet dhe selamet të dërguarit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Allahu na bëf prej tyre. Vëllezër musliman, vazhdojmë me serinë tonë, në të cilën kemi thënë se do t'i cekim disa prej virtyteve të muslimanit. Sot kemi një temë të re. E ky virtyt, si virtytet e mëhershme që i kemi cekur, e ka rëndësinë e tij. Edhe është e kërkuar nga ne si musliman që të përpiqemi të stolisemi me këto virtyte. Nga se morali kemi cekur se ka peshë të veçantë në peshore në ditën e gjykimit. Sot do të flasemi për virtytin e muslimanit që duhet ta ketë, është emaneti. Fjala emanet është e kundërta e saj është tradhtia, kurse amanet ka të bëjë me bartjen e besës. Njeriu duhet të jetë besnik dhe ta mbajë amanetin i cili i lihet në dorën e tij. Për këtë një prej imamëve kur e definon amanetin, thot Imam el-Kefawiu, thot se amanet është kullu mafturida ala al-ibad. Çdo gjë e cila është bërë farz për robërit, ajo është amanet. E përmend si namazi, zakati, agjërimi, paguarja e borxhit e kështu me radhë. Thot, por më e cekura, ajo më precize që hyn në emërtimin emanet, është ruajtja e gjërave që deponohen te ti. Dikush të lën një pasuri emanet, dikush e lën nderin e tij emanet e kështu me radhë. Kjo thot është më e kërkuara, apo më primare që t'hyjë në amanet, e më kryesorja në të është ruajtja e sekreteve. Amaneti është kur t'lihet diçka sekret, ajo duhet ruhet më së shumti. Për këtë Allahu xhalla wala na ka obliguar në Kur'an ku thot: Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allahu xhalla xhelaluhu thot: Allahu ju obligon që ti dërgoni amanetet tek pronarët e tyre. Ajo që t'lihet në dorën tënde si amanet, ajo duhet dërgohet sipas fjalës së Allahu xhalla wala, është obligim që amaneti të dërgohet tek personi i cili ta ka lënë atë. Nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Ayatul munafiqi thalath. Cilësitë e munafikut janë 3. E para, ka thënë, idha haddatha kadhab, kur flet munafiki, gënjen. O idha wa'ada akhlaf, kur premton, e thën atë. O idha tumina khan, dhe kur i zihet besë munafikut, tradhton. Do të thot bartja e amanetit është prej argumenteve që njeriu është larg nifakit. E kundërta, kuptimi i hadithit. Allahu xhalla wala në Kur'an, surën Ahzab, thot: Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal, fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Innahu kana zaluman jahula. Allahu xhalla wala thot: ne amanetin ju prezantuam qiejve, tokës dhe kodrave. Ato refuzuan të bartin atë dhe u friguan prej saj. Hamalaha al-insan, atë bartin njeriu. Innahu kana zaluman jahula. Allahu xhalla wala thot padyshim se njeriu ishte i padrejt ndaj vetvetes tij dhe ishte i paditur. Nga se amaneti është çështje e madhe. Kur një njeri merr diçka që ta ruaj në amanet, kur një njeri është besnik dhe e bart ato me sinqeritet, kjo çështje padyshim se ka peshë të madhe tek Allahu xhalla wala. Për këtë Allahu
Në këtë ajet thot li yuadhib Allahu al-munafiqina wal-munafiqat wal-mushrikina wal-mushrikat, që Allahu xhalla wala ti dënoi munafiqët dhe munafiqet, idhujtarët dhe idhujtarët, wa yatub Allahu ala al-mu'minina wal-mu'minat. E t'ju pendoj Allahu xhalla wala, t'ju fal gjunahet besimtarëve dhe besimtarëve, wa kana Allahu ghafur rahima, Allahu xhalla wala është falës dhe mëshirues, nga se besimtarët e bartën amanetin e Allahu xhalla wala. Ata cilët e bartin tauhidin, e bartin porosinë e pejgamberëve, këta njerëz padyshim se e kanë bart amanetin. Disa dietar amanetin në këtë ajet kuranor, ajeti i fundit surën Ahzab, ne ju prezantuam amanetin qiejve, tokës dhe kodrave, ato refuzuan atë të marrin. Disa dietar thojnë ky amanet është ajetet e para surës Ahzab. Ja ayyuhan nabiyyu ittaqillaha, o ti i dërguar, kije frikë Allahun. Takwa është prej amanetit. Devotshmëria, ndalja në kufit e Allahut xhalla wala është prej amanetit. Ja ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqin. E para është takwa. E dyta, mos ju nënshtro pa besimtarëve, qafirave dhe munafikëve. Kjo është prej cilësive dyta që njeriu e bart amanetin. Inna Allaha kana aliman hakiman, nga se Allahu xhalla wala është i gjithditur dhe i urtë. Wattabi' ma yuha ilayka min rabbik. E para është obligu pejgamberi sa që ta bartë amanetin devotshmëria. E dyta, mos ta pasoj rrugën, mos ju nënshtrohet pa besimtarë dhe munafikave. E treta, wattabi' ma yuha ilayka min rabbik. Pasoje atë cila është shpallur ty nga Zoti yt. Pasimi i shpalljes është prej cilësive të bartjes së amanetit, dhe e katërta është wa tawakkal ala Allah, dhe mbështetju Allahut. Do të thotë këtu janë katër gjëra në jetë e para që disa dietar e bëjnë si sqarim, thojnë i amanetit janë këto katër gjëra. Pastaj dietarët islam e përmenin se prej cilësive më të mëdha, kur Allahu xhalla wala i përmeni për besimtarët në surën Mu'minun, qad aflaha al-mu'minun, kanë shpëtuar besimtarët. E përmeni walladhina hum bi amanatihim wa ahdihim raun, dhe ata të cilët amanetet e tyre edhe premtimet i ruajnë. Do të thotë kjo është prej cilësive që Allahu xhalla wala i përmend se kjo është cilësi e besimtarëve dhe padyshim se ndërto e veçon amanetin. Transmeton Imam Bejhaqiu se Ebu Bekri radiallahu an ka thënë in asdaqal sidq, se sinqeriteti më i lartë është amaneti. Kurse gënjeshtra më e madhe thot është tradhtia, e kundërta e amanetit. Do thot amaneti bart në veten e tij shumë virtyte të tjera. Po ashtu transmetohet nga Mejmun ibn Mehran, i cili ka thënë thalathatun yu'addayna ila al-birri wal-fajr. Tri gjëra duhet t'i kthehen, duhet të bartën dhe që jepet hakut qoftë njeriu të devotshëm apo jo të devotshëm. Për tyre ka thënë amaneti. Për shkak vlerës që ka amaneti, qoftë ki në pronën tane një amanet ndaj një njeri të devotshëm apo jo, kur ai të lën diçka në amanet në dorën tane, në pronësinë tane, duhet ta bartësh atë. Për këtë dietarët islam kanë thënë prej dobive të amanetit është se amaneti, nëse njeriu stoliset me këtë cilësi dhe e bart amanetin, e prej dobive të saj është se amaneti është prej plotësimit të imanit. Prej plotësimit të imanit është kur njeriu e realizon amanetin e tij. Po ashtu, amaneti prej veçorive të saj është se me këtë amanet janë ngrit qiejt dhe toka. Po ashtu, me amanet është ruajt dini, nderi i besimtarëve, pasuria e kështu me radhë. Po ashtu, njeriu që bart amanetin dhe është besnik, këtë njeri e dënë Allahu dhe e dojnë të gjithë njerëzit. Allahu xhalla wala na tërheq vrejtjen me një ajet kuranor, ku thot ja ju alladhina amanu la takhunu Allaha war rasul, o ju të cilët keni besuar, mos e tradhtoni Allahun dhe të dërguarin, wa takhunu amanatikum, e ju të tradhtoni amanet tuaja. Do thot amaneti është
qenurit besnik me Allahun dhe urdhat e tij, qenurit besnik me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse këto tradhtohen, është tradhtuar amaneti i Allahut xhalla xhelaluhu. Hadith sahih al-Bukhari transmetohet nga Abu Huraira radhiyallahu an se një njeri, ka thënë alayhi salatu wasalam, një njeri ka bler nga një njeri një shtëpi me pronë, dhe në pronën e tij ka gjetur një qyp me ari. Dhe ky njeriu e merr qypin dhe i thot, o ti e kam gjetë këtë në tokën tane. Ai thot, po në rregull, unë ta kam shit, thot, jo, unë e kam ble shtëpinë, nuk e kam ble pasurinë që ka qenë brenda në tokë. Ai thot, unë ta kam shit tokën me gjithë pasurinë. Pra mendoni? Edhe asnjëri prej tyre nuk ka pranuar sipas hadithit që ta merrat. Ky thot, unë e kam ble shtëpinë, nuk e marr këtë se kjo është e jotja. Ai thot, unë ta kam shit pasurinë me gjithat që gjendet brenda në të. Atëherë janë gjyku tek një njeri, thot pejgamberi sa hadithi vazhdon, thot dhe ai njeriu ka thonë, keni ndonjë pasardhës, keni fëmijë? Njëri prej tyre ka thonë kam djalë, tjetri ka thonë kam vajzë. Thot martoni ata dhe jepni ju meher dhe sadak martesës së tyre. Dhe kështu kanë vepruar. Po është ajo që dom ta shpalosim në hadith, amaneti i të dy personave. Nuk don për dallim për asaj që shohim ne sot. Nuk don ta pranon askush atë që nuk e konsideron që është e vetja. Kurse sot shohim në shoqërinë tona, padyshim se ne si besimtar duhet jemi të kujdesshëm. Amanetin nëse e marrim, ta bartim ata me sinqeritet. Dhe me të vërtet, gjitha ato që i përmenëm mbi të gjitha, ruajtja e sekreteve. Sa njerëz sot bëjnë luftra ndoshta mes veti, përçarje, ndarje, për shkak se i deformojnë fjalë që janë dhënë ndoshta në amanet. Jo që nuk i ruajnë ato. Thot dikush po të lan diçka në amanet, po mos trego. Ai më një herë shpalos ata. Bile shton fjalë të tija ndoshta në ata. Për këtë vëllezër musliman, këtë virtyt ne si musliman duhet ta ruajmë shumë dhe duhet ta konsumojmë shumë. Dhe kemi thesare në fenë tonë që ta shpalosim në historinë islame se një prej rasteve që tregohet, një prej besimtarëve në historinë islame ka ble diçka. Po ka dhënë treg, don të blen diçka, nuk i mjaftojnë parat, i thot dikuj kush më hazan diçka pare. Edhe ai njëri i thot në treg ka qenë jo vendas, aty në treg, i thot unë t'jap po në dëshmitar. Thot, o kafa billahi shahida, po mjafton Allahu t'jetë dëshmitar. Ai thot po, kush më garanton për këtë çështje? Thot Allahu xhalla wala të garanton. Ja jep parat edhe ky shkon. Po udha ati ka qenë pa tjetër kalon nëpër deti, nëpër një pjesë të ujit, kur kalon në anën tjetër në ditën që ka pas të kthehet dhe t'ja kthen pasurinë atij, i ka nija atij. Dhe në kohë të mëhershme natyrisht se nija ka mund të jetë 2-3 ditë ose një javë apo më shumë. Edhe ai kur del aty thot unë Allahun ja kam lënë për dëshmi. Si ka mundësi mos t'ja kthej atij pasurinë që ja kam marr? Është amanet. E merr edhe pështill me një diçka të mirë që mos lagët. Dhe hudh nu i thot kjo është amanet që Allahun e kam lënë dëshmitar. Unë o Allah po të përgjigj na nuk shkon kjo pasuri atje, po të përgjigj na amanetit dhe e ka hudh nuj. Kurse njeriu pret atje s'ka ujë, thot ku është ajo premtimi i atij besimtarit? Thot edhe befasisht sheh diçka në ujë dhe e merr. E thash që si dru, thot e marr në shtëpi e gjegi. Kur shkon në shtëpi e çel, e gjon sasinë e pasurisë së njeriu në ata. Kur vjen ditë të tjera i thot kështu më ka ndodhur dhe kjo është pasuria, thot. Amaneti jetë më ka ardhur. Ashtu se e ke hudhnuj, thot unë e kam gjetë. Dhe thot vëllezër musliman, kjo është prej shembujve të rrallë. Pa sa kemi shembuj që ka ndodhur në historinë tonë, për këtë vëllezër musliman padyshim se duhet jemi të kujdesshëm. Ajetet kuranore, Allahu xhalla wala, shumë hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për tyra hadithe që e përmenum se është e kundërta e atij që nuk e mban amanetin është cilësia e munafikut. Kurse ai i cili e ban amanetin, padyshim se është i pasuruar me saj, e lutim Allahun xhalla wala që na stolis me këtë virtyt dhe na bëj për besimtarët të devotshëm. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. جمعية القرآن